Sulmohet Xhamia në Lushnje, policia nis hetimet. Policia e Lushnjes bën me dije se persona ende të pa identifikuar kanë sulmuar me sende të forta xhamin në qytetin e Lushnjes. Policia ka nisur një hetim në lidhje me sulmin në fjalë pas kallëzimit të bërë nga myftiu i Lushnjes Gramoz Bliku. Policia është njoftuar nga imami xhamis, i cili, kur ka shkuar në mëngjes, ka parë dritaren dhe xhamat e thyrë të godinës ku besimtarët u luten Zotit. Po nga këto struktura po punohet për identifikimin dhe kapjen e autorëve, pasi drejtuesi i myftis Lushnje, shtetas i GB, 44 vjeç, ka bërë kallëzim se persona të pa identifikuar kanë thyrë dritaren e xhamis. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës parë Lushnje për veprime të mëtejshme, njofton policia.